kemi një të ftuar e cila është gjyqtarja e nominuar si gjyqtarja më e mirë në botë në sportin e futsallit. Gjë që nuk ka ndodhur më herët e kemi një gjyqtare, e sidomos femër, edhe pse është thuaj se ndër dy femrat e vetme që janë në sportin e futsallit në vendin tonë, Tina është e para, por tash e pas me një të shtuar, pavarësisht që nuk ka hyrë ende si pjesë e gjyqtarës për të gjykuar ndonjë ndeshje. Kështu që me mua është kënaqësi ta kem për nder të ftuar Fiorentina Kallabën. Unë e shkurt e thras Tina. Tina, përshëndetje dhe mirë se erdhe në emisionin e Pasdita Sportive. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Faleminderit për ftesën. Tina, gjë që keni bë një gjë të jashtëzakonshme. Ke hyrë në mesin, fakt ke qenë nominuar, pavarësisht që është mbajtur tash edhe ceremonia për ndarjen e çmimeve, ke hyrë në 10 gjyqtarët më të mira në botë në sportin e futsallit. Po, unë jam shumë e lumtur që jam pjesë ndër 10 gjyqtarët më të mira në botë. Për mua ka qenë shumë krenari të jem pjesë e këtij eventi shumë të madh. Se ki marrë lajmin dhe çka do të thot për ty një lajm i tillë, me qenë e nominuar, a e ke prit? Jo, me të drejtën nuk e kam prit as pak, po thjesht kanë jarë më duke si kërë andër, po prap kur e mendoj, nështë është e drejtë që jam përzgjedhur. A e beson në fakt për ty kur ti je pjesë e si gjyqtarë, si ndër dhe gjyqtarët më të mira në botë, ato është shpërblyer mundi shumë vjeçar me qenë se i pjesë e sportit e futsallit? Po. Më shpërbly mundi, sakrifica, ato dëshimet në fillim që kanë qenë, po gjithmonë me punë, tash mendoj që më kanë shpërbly. Pavarësisht që ndoshta ndonjëherë nuk është se mendon që do të hysh në ndonjë listë ndërkombëtare ose diçka, po kur ke hyrë në sportin e futsallit fillimisht, e ke menduar ose e ke ndërruar që do të jesh në majën më të lartë atë gjyqtarëve? Jo, nuk e kam menduar, veç rrugës kur kam hyrë në futsal, gjithmonë ka pas diçka që më ka interesu me më rri deri në qatë pikën ku kam dashur. Po. Pastaj kam filluar është me marrë stemën, është me marrë pjesë në për Evropian. Tani e kam kuptu që edhe Kupa Botës, normal, i kam pas synimet e mia që me shku edhe pikën më të lartë ku është ky kompeticion. Tina, është shumë interesante që i thuj se ndër gjyqtarët e vetme shqiptare që ki stemë nga sporti futsallit bëhet fjalë. Fillimisht si ke hyrë në sportin e futsallit, çka të ka shtyr me hi në një sport ku dominohet gjithsesi nga meshkujt fakt? Si fillim, dashnia e madhe për sportin ka bëu që me dhoni një sakrificë, me bëu që të jem pjesë e futsallit, pavarësisht se nuk kam qenë lojtare e futsallit, po kam dash me provu veten, qysh është me dhonë një drejtësi me një sport. A ndishe diskriminuar në këtë pjesën e sportit e futsallit, apo jo? Njerëzit e futsallit as pak nuk më kanë bërë që ndihem e diskriminuar në këtë pjesë. Po du më nalë të kjo pjesa e jote e nisjes së karrierës, sepse është diçka që kur dominohet nga një sport i gjithë nga meshkujt, pavarësisht nuk ka as pak femra në këtë pjesën e këtij sporti. Për ty e përmendë pak a shumë nisjen e karrierës, po kush ka qenë ai shkaktari që ka shtyr kryesor me në sportin e futsallit? Apo ke menduar me veten edhe ke shku kësaj rruge? Si fillim kam shku për të bëhem gjyqtare e futbollit, kam përfundu testet fizike, po pastaj më ka duk që punën e kisha në Prishtinë, unë kam shku për të bëhem gjyqtare në Gjilan, më duk se është e kot, okay. Edhe i na pas këtu punojnë, dy korrekt, fëmijët kam pas me bo kontrollat mjekësore, edhe jam taku me Imran Isufin, që është delegat në futsal, edhe tu bisedu, më ka thonë që hajde provo në futsal, është mirë, edhe kam vendos me shku. A dallojnë rregullat
shumë nga futbolli i madh? Dallojnë, nuk jena offside, po nuk është dhe dallojnë shumë normal, faullat janë faulla, do të A ke pas problem si fillim kur ke hyrë në ndeshje të parë të futbollit? Po, probleme kam pas se nuk kam ditë shumë për rregulla për lojën e futsallit, po ka dale kam fillu që veç me kuptu se qysh luhet futsalli, qysh referohet, edhe kam vazhdu. A ndihesh ndonjëherë provokume brenda një ndeshje të futsallit? Jo, në ndjem. A provokohet let Tina, ose a bie prej presionit? E kam përmisu që të punën e presionit, e kam përmisu, edhe tash nuk është që bëj shumë presion ose në stres. Deri me tash, sa ndeshje të futsallit parafarsisht i ke të numëruar si gjyqtare? Kam më shumë se nështë 100. Më shumë se 100 ndeshje të cilat i ke gjyku brenda sportit të futsallit. Përveç sportit ose ndryshe futsallit vendor, ke arrit me deportu edhe një niveli shumë të lartë, si Ligë Kampionëve, po ashtu edhe diçka që nuk është prit nga të tjerët, Kupën e Botës për femra, përmende. Na trego pak shumë si eksperiencë me marrë edhe çka afërsisht ndryshon nga pikpamja jote e sportit futsallit brenda vendit edhe nga jo jashtë vendit. Ta them drejtën, ne kemi ligën këto, është ligë shumë e fortë dhe është ligë që do të me qenë kogja e koncentrume për këtë ligë. Si fillim, para Kupës Botës në vitin 2022, kam qenë në finalen e kampionatit evropian të femra në Portozh, në Bajt, edhe atje kom pa që ka dale, unë mundëm me u përmisu çdo ditë edhe mundëm me arrit diçka ma shumë, edhe e kom pas një eksperiencë kogja të mirë. Normal, këtu në Kosovë nuk kemi edhe kampionat femra, atje kam qenë për femra dhe mu ka duke interesant, ndryshe prej këtuit. Tani pastaj në kampionat botëror, që është diçka një eksperiencë shumë e ndryshme nga kompeticionet krejtësisht tjera. Tina e përmende që sport futsallit e femrat nuk kemi. Lojrat mesatare 2030 si nën kryesor, padyshim që do të jetë edhe femrat që duhet marrin pjesë në sportin e futsallit. Çka a mund të jesh njëra prej atyre grave me qenë se ke qenë thuaj si gruaja e parë e cila ke hyrë në sportin e futsallit në gjykimin e ndarjes së drejtësisë, a mund të jesh ajo e cila mund të jesh shtysa kryesore që me formu ligën ose kampionatin për femra? Natyrisht ne kemi një komision të mrekullueshëm të futsallit që vazhdimisht është duke punu të zmadhaj rjetin e futsallit, edhe po mendoj që duhet patjetër veç me punu në këtë drejtim. Kemi potencial të mirë të femra për futsal. Ka brëm. Po. Vret që ka edhe në futboll të madh që nga ato të cilat nuk mund ta shfaqin potencialin e tyre në futboll të madh, mund ta provojnë në futsal, po. Po, patjetër. Tina përveç saj ke përveç pjesës së gjykimit të drejtësisë, je pjesë edhe e grupmoshave të reja në fakt tek femrat të shkolla e Dykurrikut të futbollit të femrat. Na tregon se është roli yt e aty edhe si ka ardhur puna që me i bin drejtuese Dykurrikut që duhet të ketë edhe një ekip femrave. Si fillim, unë kam fillu të punaj me fëmijë, unë 9, unë 11, si trajnere e futbollit. Pastaj gradualisht kemi bisedu me kryetarin, me presidentin e klubit që duhet me formu një ekip të femra. Pastaj ka ardhur Sedat Limani që tashmë është menaxher i vajzave. Edhe kemi fillu gradualisht, po që kemi arrit mendoj një diçka shumë mirë me socializu shumë.
Tash kemi grupin e vajzave U15, grupin e vajzave U17 dhe seniorët, ku me 2 kategorit jemi kampion të Kosovës. Gjë që është shumë e mrekullueshme. Tina, fillimisht a ke qenë skeptike në rast se mund të ketë të interesuara për qenë pjesë e moshave? Gjithmonë kam menduar që mundet më po diçka edhe mundet me pas diçka të bukur rreth sportit. Mendoj që po s'kam qenë skeptike. S'ke qenë as pak skeptike. Cili është objektivi i Tinës sa i përket sportit të shkollës së futbollit? Objektivi është që të kemi kuadro, të kemi vajza që vërtet e dojnë futbollin edhe vërtet dojnë me arrit. Gjithmonë është kujdesi tënde me qenë nivel edhe normal nëse ato vetë dojnë me punu, normal rezultati ka me ardhë pastaj. Shkolla e futbollit të Kurriku njihet shumë si një shkollë e cila prodhon lojtarë për shumë ekipe të ndryshme, si të ligës së parë, po ashtu edhe të Superligës së Kosovës, e madje edhe jashtë vendit tonë. A është duke bërë të njëjtën gjë edhe tek femrat? Po, unë mendoj që kam fillu me punu intensivisht për çështjen e ekipit të femrave. Po mendoj që shumë shpejt kemi me arrit të jemi pjesë edhe e Superligës e pastaj në Europa League. Po besoj i ke arrit thojse gjitha në sportin e futsallit. Të jesh gjyqtare në ndeshjet e Superligës së Kosovës në futsal, të jesh gjyqtare në një finale të kampionatit evropian, madje të marrësh pjesë edhe në atë botrorit. Objektiv tjetër, gjë që duket se ëndër për të realizuar, a ka për tine në futsal? Po, gjithmonë ka diçka që duhet me vazhdu me punu edhe më shumë. Unë mendoj që kam dëshirë të jem pjesë edhe ndonjë kompeticioni të meshkujve në Evropë, se jo edhe në kampionat botror të meshkujve. Okej, do të ishte diçka tjetër e jashtëzakonshme, arritje e jashtëzakonshme. Tina, ke diçka të fundit që mund ta flasim? Po, vetëm deshta me i përshëndet federatën, presidentin Agim Ademi, kryetarin e referëve të Kosovës Përpare Masane, kolegët e me, Besar Beqirin, i cili më shumë të më kanë ndihmuar gjatë krejt karrierës tem, dhe gjyqtari tjetër Besar Tismajli, ekipin e vajzave Dy Kurriku, ekipin e djemve gjithashtu Dy Kurriku. Tina, shumë faleminderit që gjite kohën edhe ishe pjesë e pasditës sportive. Faleminderit shumë edhe nga ju.